Ministrat e kabinetit të qeverisë Rama, duke se pas kanë super fuqi për të ndikuar tek Moti. Të paktën kështu pretendojnë ata me deklaratat e tyre. Kujtojmë se një vit më parë, Ministra për Rinin dhe Fëmijët, Bora Muzhaqi, ka bërë një gaf gjatë fjalës së saj në panelin e Kongresit të PS-s, në tendat me të rinjt. Ajo kërkoi ndjes për diellin e tepruar. Të falenderoj shumë panelistët dhe ndjes për diellin e tepruar, po ja keni dalë më smiri dhe besoj që gjithë të rinjt sot kanë mësuar disa gjëra të reja. Ministra po shprehte ndjes që të pranishmit, po përcëlloheshi në diell, sikur ajo të kishte në dorë të ndryshonte këtë fakt. Kjo gafë e saj u bë virale në media. Ndërkohë tani pas një viti, na çudit me deklaratën e tij mbi superfuqitë natyrore, ministri brendshëm Bledi Çuçi. Ai ka qenë i pranishëm në një takim me drejtorët e policisë të kryeqyteteve evropiane, ku ka bërë edhe një deklaratë qesharake në lidhje me diellin në Tiranë. Në mbyllje të takimit, Çuçi u premtoi të pranishmëve që gjatë ditës së nesërme do të kujdesej që të shijonin diellin mesdhetar të Tiranës. Ju uroj punime të mbara konferencës dhe shpresoj të keni mjaftueshëm kohë për ta vizituar e shijuar Tiranën, e cila ju mikpret në të gjitha dimensionet e saj. Do kujdesem që nesër të keni edhe diell mesdhetar për ta shijuar edhe më tepër. Faleminderit. Me sa duket, ministrat e qeverisë pas kanë aftësi abstrakte si ajo për të rregulluar kushtet e Motit, por konkretisht Çuçi nuk e ka aftësinë të ulë nivelin e kriminalitetit në vend.